Praktas gjedhjeve lokale 2021 është formuar koalicioni i parë ndërmjet 3 subjekteve politike të cilat përfaqësojnë interesat e komunitetit Ashkalinj. Së bashku, ata do të konkurojnë në kuadër të subjektit garues lista e Ashkalinjëve Ferizaj. Sipas zyrtarëve të këtyre subjekteve politike, kjo iniciativë u formua duke anashkaluar inatet, përçarjet dhe mospajtimet mes vete. Sot jemi këto para jush për të qenë akti solemn i ceremonisë në shkrimit të një marrëveshje të përbashkët mes tri subjekteve politike, Partisë Ashkalive për Integrim, Partisë Demokratike të Ashkalive të Kosovës dhe Levizjes për Bashkëpunim. Kjo koalicioni përbashkët e ka për qëllim garimin në listën zgjedhore për asamblejë komunale në Ferizaj si një subjekt politik apo si një listë përbashkët, në këtë rast na garojnë si iniciativë qytetare dhe e cila do të quhet lista Ashkalive të Ferizaj. Nga sot, nga kjo marrëveshje, bashkë me kryetarët e dy subjekteve politike, ne jemi të bindur që Ashkalin Ferizaj do të kenë përfaqësim institucional komunal, besojmë që edhe do të jemi faktor rol kryesor edhe për formimin e qeverisë tashme lokale. Unë e përgëzoj dhe e përkroj këtë marrëveshje, pas që është në dobi të komunitetit tonë, kështu që dhe besoj dhe shpresoj që do të jetë një gore korrekte dhe fairë, pa përçome, pa kufër të loshe. Nësi Ashkalit, komunës të Ferizajt, do të përfasim i bashkë, do të kemë përfasim dinitos, duke mos me arru gjithmonë komunitetin tunë, i cili ka pësu për a 4 vite. Edhe kjo ka qenë arsyeja jonë, me vetë fakti që nësi Levizje për bashkëveprim, edhe emrin e kemë për bashkëveprim, edhe kemi i cenë gjithmonë pro këti bashkëveprimi, për shkak se në dobi këti bashkëveprimi është komuniteti. Edhe për këtë arsye, nësë dhe jemi taku këtu, jemi ofër marrëveshjes edhe besoj që edhe gjitha komunat tjera do të morin këtë shembull që komuniteti tjetë i përfaqësuar e jo i përçarë. Lista e Ashkalinjëve Ferizaj do të garoj vetëm për këshilltar të kuvendit komunal, kurse nuk do të ketë kandidat për kryetar të komunës.